Please call the case. Gjykatësi thonë lëndë një lutem, sekretare gjykatës mirëmëngjesi, është çështja KSBC 2020-06, prokuror specializuar kundër Hashim Thaçit, Kadir Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. Gjykatësi, faleminderit. Gjykatësi konstatoi që të akuzuarit marrin pjesë në seancën e sotme përmes videolidhjes. Është dëndeje për bërë këtë gjë, sot do të fillim të malim dëshmitarit e prokurorisë W01163 që do të dëshmoj përmes video lidhjes për parë kësaj tërpi gjykuzet të japë dy urdhra gojorë. Këtë gjë do bëjmë pa praninë e dëshmitarit, pastaj kemi edhe një çështje që do të trajtojmë në praninë të dëshmitarit. Urdhri i parë gojor, për të saktë në fatin kohor për kundërshtimet lidhur me kronologjin e provave të paraqitura nga mbrojtësi i viktimeve dhe kërkesat për dëmshpërblim, tërpi gjykuesi konstaton se gjatë seancës së djeshme mbështetjen e çështjes, mbrojtësi i viktimeve parashtroi se sipas ti korniza ligjore dhomave të siç e kuptojnë kornizën ligjore të dhomave specializuara, çështjet paraqiten në emër të viktimave, që pjesë më e madhe në këtë procedurë do të paraqiten pas mocionit që mund të paraqitet sipas rregullës 130 dhe mbi të cilën do të marrë një vendim trupi gjykues për ashtu mbrojtje viktimave parashtrues se synon të paraqesë kërkesë për dëmshpërblim pas akt gjykimi të dhënë të shpallur nga trupi gjykues. Palët urdhërohen që të parashtrojnë kundërshtimet e tyre sa i përket kronologjisë, siç u parashtruan nga mbrojtësi i viktimave në afat të hënën 2 dhjetor 2024. Ky është urdhri i parë gojor. Urdhri i dytë gojor ka të bëjë me rivlerësimin e pjesëshëm të vendimit FET 0164 27 shtator 2024 dhe besoja paraqiti kërkesë për rivlerësim të pjesëshëm të vendimit FET 0164 i referohen këtu parashtrimit FET 0204 të datës 30 shtator 2024. Mbrojtja paraqiti parashtrimet me shkrim në FET 02606, mbrojtja pohon se nuk e kundërshton kërkesën e prokurorisë për rivlerësim të pjesëshëm për aq kohë sa disa redaktime mbahen si që janë dhe titulli në titull dhe fjalia pare paragrafit 54 në versionin anglisht 07-64-07-6856 ruhet. ZPS-ja konfirmoj se pajtohet me këto redaktime, trupi gjykues ndryshon vendimin FET 0164 në përputhje me marrëveshjen e arritur mes palëve dhe urdhëron ZPS-n që të parashtroj versionin e redaktuar të 07-64-07-6854, ku redaktohet titulli dhe fjalia e pare paragrafit 54 në versionin anglisht të këtij dokumenti, në deri në fund të ditës së sotme. Ky është urdhri i dytë. Tani një çështje paraprake që do të trajtohet në praninë të dëshmitarit. Zonja sekretari, ju lutem sillni dëshmitarin, vendosni lidhjen, videolidhjen, me qëllim që dëshmitari të jetë dhe na kalojnë në seancë private. Për mbrojtjen e identitetit të dëshmitarit.
Janus, we're now in public session. Sekretarja, jemi në seancë publike, gjykatësi, zonja dëshmitare, shikoni dokumentin përpara jush dhe lexoni betimin solemn siç kërkohet nga rregullat tona. Svesna sam svega značaja. Ndërgjegjesh me përrëndësinë e dëshmisime dhe përgjegjësinë time ligjore, betohem solemnisht se do të them të vërtetën, gjithë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe se nuk do të fsheh asgjë për të cilën kam dieni. Faleminderit dëshmitar, mund të ulni tani. Witness today. Gjykatësi dëshmitare sot do të fillojnë marrjen e dëshmisuar që pritet të zgjas një ditë. Ditën e sotme, siç e dini, prokuroria do t'ju bëjë pyetje fillimisht dhe pastaj mbrojtësi viktimave. Kur ta të përfundojnë, mbrojtja ka të drejtën t'ju bëjë pyetje si dhe antar të trupit gjykues. Prokuroria vlerëson se pyetjet që do t'ju bëjë juve marrin një orë e gjysmë. Mbrojtja e viktimave ka nevojë për 15 minuta dhe mbrojtja vlerëson se ju duhen 2.5 orë për t'ju bërë pyetje. Sa përket vlerësimeve, ne shpresojmë që avokatët të përdorin kohën në mënyrë efektive, siç duhet. Trupi gjykues mund të bëjë pyetje nëse ZPS mund t'i japë mundësinë ZPS që të bëjë pyetje së dyti nëse kushtet për të bërë një gjë të tillë plotësohen. Dëshmitari ju përpiqemi të përgjigjemi një pyetje në mënyrë të qartë, me përgjigje të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, na pyetni, na kërkoni që të përsëritet kjo pyetje. Nëse nuk kuptoni diçka, kërkoni që të qartësohet. Gjithashtu, tregoni bazën mbi të cilën për njohuritë që keni të fakteve dhe rrethanave mbi të cilat do merreni një pyetje. Në rast se bëni ju bën pyetje nga ZPS-ja për të pohuar apo ripohuar disa korrigjime që janë bërë në deklaratat e tuaja, ju kujtojmë që duhet të konfirmoni në proces verbal se deklarata me shkrim si dhe versioni korrigjuar apo lista e korrigjimeve është e saktë dhe pasqyron deklaratën tuaj. Ju lutem flisni afër mikrofonit dhe prisni 5 sekonda që përpara se të përgjigjeni me qëllim që përkthyesit të kenë mundësi të përkthejnë gjatë ditës së sotme apo nesër që është e nevojshme. Gjatë dhënjës së dëshmisë suaj në këtë gjykatë, ju kërkohet që të mos diskutoni mbas kënd për mbajtjen e kësaj deklarate, mbas kënd jashtë kësaj dhomë me gjyqin. Nëse dikush jashtë kësaj gjykate ju bën pyetje lidhur me dëshminë tuaj, na tregoni. Nëse ju kërkohet që të ndaloni, ndaloni, mos flisni dhe ndërprisni fjalën tuaj nëse ngrej dorën. Prisni udhëzimet e mia të mëtejshme. Nëse keni nevojë të merrni pushim, na tregoni. Duke bërë shenjë me dorë dhe ne do të bëjmë pushim të tillë. Tani do të fillojmë me pyetjet që do të parashtroj prokuroria në emër të ZPS-s. Fjalën e ka prokuroria. Thank you, Your Honor. Prokurori, faleminderit, nderuar gjykatës, mirëmëngjes në dëshmitare. Mirëmëngjes. Prokurori, jemi takuar edhe më parë për të prezantohen përsëri. Unë jam Aleksandra Insinga nga ZPS-ja dhe të bëjë disa pyetje sot në mëngjes. Gjithashtu konstatoj, si që kam sqaruar dhe gjatë seancës përgatitore, se në vend që të bëjë pyetje për çdo çështje të rëndësishme për elementin mbi të cilin keni informacion, mund të është e mundur që të pranohen disa nga deklaratat tuaja të mëparshme, ku gjenden këto informacione dhe të pranohen në prova. Për të bërë një gjë të tillë, ka disa hapa procedura që duhet të ndiqen, të cilët të trajtoj pasi të marrë të dhënat për identitetin tuaj. Mund të na jep një emrin tuaj dhe mbi emrin për që të shënohet në proces verbal. Përgjigje Stamena Jelliç. Pyetje, datë lindje ju lutem? Përgjigje 19 gusht 1975. Pyetje, këmbësia juaj? Përgjigje serbe.
pyetje dëshmitare. Në të kaluarën keni dhënë disa dëshmitare, autoriteteve të ndryshme. Tani do t'i shfaq në ekran përpara jush të gjitha këto deklarata. Do kërkoj se sekretares së gjykatës të shfaq në ekran versionin serbisht dhe anglisht dokumentit R03-068-20-3-669, versioni anglisht përfundon me e të rishikuaret, versionin serbisht përfundon. Pyetje, kjo është një intervist dëshmitarje bërë me 3 prill 2002, e keni dhënë ju këtë deklarat? Da. Po. Pyetje. Faleminderit. Tani do të kërkojmë të shfaqim në ekran versionin serbisht dhe anglisht të dokumentit 030655 deri në 030659. Faqja e parë së cili dokument. Thank you. Witness, can you... Faleminderit. Dëshmitare, e shikoni deklaratën që është shfaqur në ekran përpara jush? Da. Përgjigje po. Po. And this ref... Pyetje. Kjo është deklaratë datës 9/8/2007, keni dhënë ju këtë deklaratë? Kërëmë një sitë në nevit. Përgjigje, shkronit janë shumë të vogla, nuk i shumë mirë. Përkuroria mund të zmadhojmë, shikoni më mirë tani? Përgjigje po. Pyetje, nëse shohim në fundin e kësaj faqes së parë. E shikoni nënshkrimin aty dhe a e njihni këtë nënshkrim? Është nënshkrimi juaj në fund të faqes? Përgjigje po. And could... Pyetje. Tani do kërkoja të shfaqim versionin serbisht dhe anglisht të dokumentit 009819 viz të rë, versioni anglisht është të rë e të, pjesa një, red 2, dhe versioni që përputhet në serbisht, përkthimi pra 009819 të rë, pjesa një, red 2. And witness, are you able to see the... Pyetje dëshmitar, e shikoni dokumentin në ekran? Përgjigje po. Pyetje, kjo është intervistë e datës 23 janar 2014. Është kjo deklaratë që keni dhënë ju? Da. Përgjigje po. Pyetje dhe në fund, që se mund të shfaqim në ekran versionin serbisht dhe anglisht të dokumentit SITF 00314867 viz 00314871. Versionin anglisht është viz e të red dhe versionin serbisht është përfundon thjesht me red.
Witness, are you able to Pyetje dëshmitare. Shikoni dokumentin në ekran? Përgjigje po. And this refers to Pyetje, kjo është intervista datës 1 prill 2014, është deklaratë që keni dhënë ju? Kjo që shihni? Da. Përgjigje po. Pyetje dëshmitare. Takimin përgatitor që kemi bërë me 18 shtator të këtij viti, a ju dha juve mundësia që të rishikoni deklaratat tuaja të mëparshme? Përgjigje po. Pyetje A ju kujtohet që keni bërë disa sqarime dhe ndryshime në këto deklarata gjatë kësaj seanse përgatitore? Da. Përgjigje po. Pyetje dhe këto sqarime dhe ndryshime u pasqyruan në një shënim që në, ju lexua juve në fund të kësaj seanse përgatitore? Da. Përgjigje po. Pyetje dëshmitare, a mund të konfirmoni që përmbajtja e atij shënimi që ju lexua juve pastaj pasqyron në tërësi sqarime dhe ndryshime që ju bënt? Përgjigje po. Pyetje dhe përveç sqarime dhe ndryshimeve që përmban ky shënim, deklaratat tuaja pasqyrojnë në mënyrë të saktë dëshminë tuaj për atë që ju do të thoni nëse do t'ju bëhen pyetje përsëri për të njëjtat gjëra sot në gjykatë? Përgjigje po. Ajo që kam thënë atëherë do të thoja edhe tani të njëjtën gjë. Prokurorë, të nderuar gjykatës, duke qenë që kemi plotësuar kushtet dhe kriteret sipas rregullit 154 në përputhje me vendimin F02044 ZPS-ja para dorëzon deklaratat e mëparshme të këtij dëshmitari në anglisht, shqip dhe serbisht, përfshirë edhe provat shoqëruese, provat materiale shoqëruese të identifikuara në poshtë shënimin e datës në poshënimin 24 të vendimit F02044 bashkë me shënimin përgatitor 1 të datës 18 shtator 2024 me numrin RN122928 deri në 122935. Gjykatës ka ndonjë kundërshtim? Zonja Tavakulli, s'ka kundërshtim. Gjykatës nuk zonja Zotia Roberts nuk ka kundërshtime, gjykatësi nuk ka kundërshtime, atëherë dokumenti erë në 0368 deri në 03069 në anglisht, serbisht dhe shqip pranohet sekretara e gjykatës, kjo do të marrë numrin e provës materiale. 501699, gjykatësi faleminderit, gjykatësi 0306 55 deri në 03-06-59 në anglisht, serbisht dhe shqip pranohet, sekretarja e gjykatës, kjo do të marrë numrin e provës materiale 501700 dhe nëse mund të konfirmoni ju lutem klasifikimin e dokumentit. Gjykatësi është publik apo konfidencial, prokurorja? Për momentin konfidencial, gjykatësi në atëherë për momentin do të mbetet konfidencial. Dokumenti radhës 00989RET në serbisht, shqip dhe anglisht. Është vetëm një pjesë apo sa pjesë janë këto? Prokuroria janë 4 pjesë, gjykatësi 4 pjesë. Gjykatësi të 4 pjesët pranojnë sekretarët e gjykatës, pjesa 1 do të marrë numrin, pjesa 2 do marrë pjesa 2 të marrë numërin P01703 dhe pjesa 4 të marrë numërin P01704. Gjykatësi, faleminderit. Se i të F003148 deri në 003
3-1-4-8-7 një anglisht-serbisht dhe shqip pranohen, sekretarja gjykatës, këtë të marë numrin e provës materiale për 0-1-7-0-2. The prep knows no. Gjykatësi dhe shënimi përgatitor, që mba numinere në 1-2-2-9-2-8-1-2-2-9-3-5 pranohet, sekretarja gjykatës, kjo du të malë numër në provës materiale për 0-1-7-0-3, dhe në që se mund të konfirmojmë që janë të gjitha konfidenciale, prokurore të gjitha konfidenciale. Gjykatësi, keni për dorëzuar si provë materiale shoqëruese, Prokurorja po, kryetari gjykatës në rregull, gjykatësi pranohen edhe këto, sekretarja gjykatës besoj që provat shoqëruese është ajo që tani kemi dhe numërin për 0-1-7-0-2, prokurorja prova shoqëruese, erën në është 0-0-9-8-1-2 dheri në 0-0-9-8-1-8, por vetëm faqja fundit e këtij dokumenti, që është faqja 009818, dhe është i njëjti dokument në tre përkthimet. Vetëm një prej tyre ka nevojë që të pranohet gjykatësi në rregull. Kjo do sekretarja e gjykatës do të marrë numrin 0-1-7-0-4. Zonë gjykatës zonë Tavakoli, kanë kërkon një fjalën zonë Tavakoli thjesht po pyes nëse kërkesa kolegut tim si për këto dokumente deklaratat si pas regullës 154 janë konfidenciale sepse dëshmia këtë dëshmitarit do tjetë në seancë hapur dhe e bën pak të ndërikuar që se ne kemi nevoj të referohemi deklaratave ndërko që ajo po jep dëshmi publikisht pra do të bëj do të kërkoj që këto të klasifikon si publike prokurorja në këtë kohë që po klasin do të kërkoj që të mbeten konfidenciale në mënyrë që të sigurojmë që të mos përmendet të afërmit AVSI apo njerëz që nuk janë pjesë e këtij procesi gjyqësor nuk marrin pjesë në këtë, do të kërkojmë që këta persona të mbeten të mbrojtur. Besoj që mund të ketë se për me ka vende ku përmenden pjesë antarët e familjes apo fëmijë që nuk janë pjesëmarrës në këtë procedurë dhe do të kërkonim pra mundësinë që të rishikonim këtë pikë dhe këtë çështje me qëllim që të bëjmë një parashtim para gjykatës sot. They will be gjykatësi. Të gjitha dokumentet do të riklasifikohen si publike. Prokuroria ka patur mundësi që të merret me masat mbrojtëse dhe nuk ka kërkuar një gjë të tillë. Pra ne do të heqim masën, do të heqim konfidencialitetin. Kjo nuk do të thotë që do të shfaqen për publikun, thjesht do të heqim për nevoja të kundërmarrjes në pyetje. Prokuroria kuptoi të ndërruar gjykatës dhe nëse ne përcaktojmë se ka diçka që është në përputhje me vendimin tuaj që mund të kërkoj që të kalojmë në seancë private për nevoja të caktuara, ne do të bëjmë një kërkesë të tillë. Gjykatësi e kuptoi. Kjo është një gjë për gjithë dëshmitarët. Prokuroria të ndërgjykatë të propozojë të lexojë tani një përmbledhje të shkurtër të deklaratës së dëshmitarit sipas rregullit 154. Kjo përmbledhje është dërguar palëve me 23 shtator 2024 në orën 18:47. Gjykatësi vazhdoni prokuroria dhe verën e 1999-s dëshmitari W0116 serbe jeton në Rahovec bashkë me burrin e saj Marko Jelic dhe pjesëtarët e tjerë të familjes me ose rreth datës 16/1999 W0116 ka qënë dëshmitare e rëmbimi dhe keqëtratimi të fëqinjit të saj. Hangera Bovic nga ushtarë të UQK-s më vonë të ditë, dëshmitare që W0116 ju thanga se nga personat tjerë se tre serbë të tjerë që jetoni në afërsi u ishin marë në një automjet në makinë nga pjesëtarë të UQK-s më 9 gusht 1999, buri i W0116 u morë nga shtëpia ti nga tre antarë të UQK-s në prani të W0116, a i nuk u këthyë kur në shtëpia dhe është i zhdukur që nga jo komë. Nëna Marko Jojlic, atë është
ka kontaktuar komandantin UÇK-s në atë zonë për të marrë informacion lidhur me djalin e saj, por pa sukses. Nga gjithë serbet e rrëmbyer, vetëm trupi kufoma e Pantagrakovit është gjetur. Me këtë përfundon për mbledhja e dëshmisë së dëshmitarit. Tani të ndërtu, Deruar Gjukas kanë disa pyetje shtesë qartësues që t'ja bëjë dëshmitarit. Dëshmitarin dhe karata tuaj të mëparshme keni diskutuar rrëmbimin e disa serbe të tjerë që kanë jetuar afër jush apo ishin fqinë tuaj. A jeni gjeni të kujtoni emrat e këtyre individëve sot gjatë dëshmisë tuaj? Sveta Gërkovic. Sveta Gërkovic. Marko, nuk më kujtohet në BMI ti. Nego Vandedic. Nego Vandedic. Dedic. Ljukovic. Pastaj. Një që quat Milković. Dhe nuk më kujtohet emri ti. Thank you, witness. Prokurorja, faleminderit, dëshmitare. Po, Tihomir Milković, duket një emër që e keni dëgjuar? Përgjigje? Po, po, ka qenë fqinë yën. And Marko... Pyetje, po, Markoja, mbi emrin, a mund të ketë pasur Vito Sevic? A ju duket që mund ketë qenë këmbi emrin? Da. Përgjigje, po. Roland, ju kërkoj të si ndërpres të ndërruar gjykatës, po në qoftë se kolega ime dëshiron që të rifreskoj memorien dëshmitarës, duhet që të ndjek procedurën e duhur. Gjykatës si kundër rëzohet kundër shtime. Prokuroria, në regullu, ju falenderoj ndërruar gjykatës, vazhdoj më tej. Ju tha që ti Homiri ka qenë një fqinjë juaj. Po Markoja, ka qenë po ashtu fqinjë juaj dëshmitarë? Da. Përgjigje, po. And witness, do you recall... Pyetje, dëshmitar, a ju kujtohet se çfarë mos e kanë pasur këto dy persona që po diskutojmë, çfarë mos e kanë pasur në vitin 1919, nëse e dini? Përgjigje, kanë qënë persona në mosh, nuk kanë qënë të rinjë. Witness, can you please... Pyetje. A mund të nashpikoni, ju lutem dëshmitar, se çfarë kujtohet që keni mësuar lidhur me këta dy persona dhe zhdukje në tyre? Supruga od Svete Gërkovic. Përgjigja, Sveto Gërkovic, bashkëshortja ti, anti Jela, ajo erdhe në shtëpinë e fqinjë për të pyetur lidhur me burrin e saj, se ku ndodhej ai. Pyetje, dëshmitar, a mund të na thoni se çfarë ju kujtohet që keni mësuar lidhur me Tihomirin dhe te Markon, këta dy persona që ju tha që kishin një farë moshe, që ishin të moshuar, që nuk kishin kaq shumë të ri. A mund të na thoni? Tihomira. Përgjigje. Tihomirin e kishin rrahur. Dhe më pas atë e morën me një vetur të një lojt saktuar
me një si fugon, duart e kishte të lidhura. Isto kombie. Dhe dëgjova që ai arriti që të ikte nga fugone. And how did you... Pyet jam, a ju kujtohet se si keni mësuar këtë informacion lidhur me të? Od komshinit. Përgjigja e kam dëgjuar për mes fëqinit tim. Pyetje, po sot, për që po jep një dëshmi, a jeni në gjendje të kujtonje se si e ka pasur emrin fëqinjë juaj? Jela. Përgjigja, e kishte emrin Jela. And witness. Pyetje, dëshmitar, a keni dëgjuar ndonjëherë ndonjë gjë? Ju kërkoj ndjesë të rregjë pyetjen. Dëshmitar, a ju kujtohet se si e ka pasur mbi emrin kjo jella që ka qenë fëmijë juaj? Përgjigje Gërkoviç. And what was her husband? Pyetje, po burri i saj si e ka pasur emrin, nëse ju kujtohet? Svet. Përgjigje Sveta. Witness. Pyetje. Dëshmitar, a ju kujtohet të keni mësuar se ku janë bajtur të ndaluar këta persona? Në Rahovcu, dhe e bilo... Përgjigje, në Rahovec, ku më përpara kanë qëndruar policia, dhe kur policia është larguar, ata janë bajtur ndaluar atje, në stacionin e policisë. And just so the record is clear. Pyetje, për të qënë e qartë për proces verbal, a mund të na thoni se kush i ka ndaluar ata? Përgjigje, UÇK-ja. Pyetje, dëshmitar, a keni dëgjuar ndonjëherë ndonjë gjë se kush ka qenë përgjegjës për këto zhdukje ose për këto rrëmbime? Za Orahovac je bio... Përgjigje, personi përgjegjës për Rahovecin ka qenë Ismet Ara. Pyetje, çfar keni dëgjuar sa i takon përfshirjes së tij në këto zhdukje ose në këto rrëmbime, nëse keni dëgjuar gjë? Përgjigje, kam dëgjuar nga personat në Rahovec që ai ka qenë përgjegjës për zhdukjen e personave në fjalë. Pyetje, po sot që po jeni dëshmi, a jeni gjendje që t'ju kujtohet se nga kush e keni dëgjuar këtë? Moja svekrva kad je išla. Përgjigje, vjera ime, kur ka shkuar për të raportuar zhdukjen e djalit saj, ajo ka shkuar për të takuar personalisht me Ismet Tarën. Këto ma ka thënë ajo personalisht. Pyetje, dëshmitar, a jeni takuar ju vetë në njëherë, apo keni folur në njëherë ju vetë me Ismet Tarën? Ne. Përgjigje, jo. Witness. Pyetje, dëshmitar, personi tjetër që përmendët që ka qenë komshiu juaj, Marko Vitovic, a çfarë keni mësuar lidhur me rrëmbimin e tij ose me zhdukjen e tij? Çfarë dini lidhur me këtë?
Pa, od tetka Jele sam čula da su... Përgjigje. Kam dëgjuar nga anti Jela që atë ditë këta tre persona, Marko Vitosevic dhe dy personat e tjerë janë rrëmbyer. Pyetje, a keni mësuar ju në një gjë pas rrëmbimit të tyre, ose a keni dëgjuar në një gjë lidhur me këtë pasi ata janë rrëmbyer? Pa, pričala je tetka Jela da su i držali... Përgjigje, Jela tha që ata janë ndaluar në tek zjarë fiksja. Pyetje, a keni dieni në qësë në njërë për këtyre personave është parë më pas këti rasti? A keni dëgjuar në një gjë se i takon atyre? Përgjigje, jo. Pyetje, për të qenë të qartë për proces verbal, kur thoni që ajo ka dëgjuar që ata janë patur ndaluar te zjarfiksja, a mund të na thoni se ku gjendej zjarfiksja? Nalazila se blizu... Përgjigje, gjendej afër stacionit policisë. And was that in Rakov? Pyetje, në Rakovec, ishte? Da, në Rakovec. Përgjigje, po, në Rakovec. Your Honors, that concludes. Pyetje, të ndërë gjukatës nuk kam pyetje të tjera për dëshminarin. Gjukatës, faleminderit, zonja Davakoli, fjala për ju. Mbrojtësi i viktimave, i ndërruar gjukatës e ka mund fjallën, gjukatës e kështë e të fikur mikrofon. Good morning, Mrs. Jelic. Can you see me? Mbrojtësi i viktimave, Sonja Jelic, mirë më gjes, a më shihni dhe a më dëgjoni mirë? Dobre jutro. Përgjigje, mirë mëngjes. Po, ju shoh dhe ju dëgjoj mirë. Pyetje, faleminderit. Ne jemi takuar dhe më herët bashkë, me gjitha të duhet të prezentohem për proces verbal. Unë quhem Simon Laws dhe jam mbrojtës i viktimave në këtë lëndë gjysore. A kupton këtë dëshmitar? Përgjigje, po, e di. Pyetje, faleminderit. Sikur se dini, unë do t'ju bëj disa pyetje sot lidhur me ndikimin që ka pasur ajo çfarë ju ka ndodhur ju si familje, çfarë ka ndodhur bashkëshortit tuaj Markos dhe çfarë ndikimi ka pasur mbi ju dhe mbi fëmijët tuaj. Do filloj me disa pyetje historike. A është e saktë që Marko është lindur në vitin 1968? Ne. Përgjigje jo. Po, është e saktë. And you were married to... Pyetje. Ju jenë martuar me të në vitin 1995, apo jo? Da. Përgjigje? Po. Pyetje. Në atë ko, keni qënë 20 vjeç dhe Markoja ka qënë 26 në Moska Boham. Kështu? Përgjigje? Po. Pyetje. A mund t'ju thoni antarve trupit gjukues, se qëfar loj personi ishte Markoja dhe qëfar karakteri kishte ai si
person, si individ. Po bio I dobër, normalën qovek. Përgjigje, a ishte njëri I mirë, ishte njëri I zakonshëm. Pyetje, për para vitit 1998, qëfar bënte ai, qëfar profesion kishte? Marko e radio termoventu ka orë... Përgjigje, Markoja ka punuar si kontabilist në termovent. Pyetja, dhe pasaj më vonë, në vitin 99, a I ka bërë ca punë si përkthyes, si interpret për OSB-n, sepse fliste Shqip, Anglisht dhe Serbisht, apo jo? Tashme. Përgjigje po. Pyetje, a është sakt se ju bashkë keni pasur dy fëmijë? Përgjigje po. Pyetje, vajza juaj a ka lindur në 96-ën dhe pastaj djali në vitin 1997? Da. Përgjigje po. Pyetje, në gusht të 1999-ës, vajza juaj ishte 3 vjeç, ndërsa djali juaj ishte 2 vjeç. Besoj se kështu ka qenë, apo jo? Përgjigje po, e sakt. Pyetje, nuk më duhet fare të bëj pyetje lidhur me ato çfarë I ka ndodhur Markos, ditën që e kanë marrë atë. Me gjitha të, duhet ju bëjt disa pyetje lidhur me mënyrën se si humbja e ti ka pasur ndikim mbjetën tuaj, mbjetën tënde personale, po edhe mbjetën e fëmijëve tuaj. A mund t'i bëjt të pyetje? Pa verujte da e mnogo uticalo. Përgjigje. Duhet më besoni që ka pasur shumë ndikim bine. Vajza im ishte shumë lidhur në tatin. Dhe kur u larguam nga Rahovecë, për të shkuar në Malë të Zi, në Berane në Malë të Zi. Vajza nuk ka folur për një muaj, me gjitha jo kështë të filluar që të fliste. Ajo ulej në të njëjtën vënd gjithmonë. Dhe e kishte fiksuar shikime në një vënd gjatë gjithë kohës, ndërkohë që nuk nxirte as një fjalë të vetme, nuk fliste fare. In that first year... Pyetja. Gjatë vitit të parë, kur keni qenë në Malë të Zi me fëmijët, a mund të na përshkruani se si ka qenë jeta për ju? Në janë isa bilast, mislim... Përgjigje. Sinqerisht, unë nuk ishte fare funksionale as fizikisht dhe as mendërisht. Dhe më pas kërkova ndihmë, shkova u vizitova tek një mjek, dhe kur ai më tha disa gjëra caktuar, si për shembull që fëmijët e mi do përfundonin në një qendër për fëmijët e braktisur dhe sa ata nuk do dinin që ishin motor e vëlla me njëri tjetrin, atëherë unë mundova që të mblidhja veten.
godinu dana me... Dhe për një vit të plot, në fakt nuk isha mirë, as fizikisht dhe as mendërisht. Megjithatë, pas një viti, fatmirësisht, fal mjekëve, isha më mirë. And after some time in Montenegro, pyetja, pas i kaluat sa kohë në Maltëzi, a është e saktë që juve u vendosët në Serbi? Nuk është e nevojshme për ne për të mësuar emrin e qytetit ku jeni vendosur, por thjesht na thoni nëse është e saktë që nga Maltëzi shkuat në Serbi. Takoj. Përgjigje, po. Pyetje, si keni mbajtur fëmijët? Financiarisht e kam fjalën. Pa këtë më ndoshti u se... Përgjigje, kur më bëritëm në Serbi, unë kam punuar në një fast food. Pyetje, po sot, a punoni përsëri me kohë të plot në sferën e restoranteve? Da, da. Përgjigje po. Pyetje, e dim që në vitin 2014 ka pasur një proces gjyqësor në gjykatën e lartë në Beograd. A ka përfunduar ndonjë person në gjykim? A ka pasur ndonjë gjykim për ndonjë person sa i takon rrëmbimit apo vrasjes së bashkëshortit tuaj? Ne. Përgjigje jo. Pyetje. Ne e dim, sepse i that prokuroris, në fakt që trupi i ti nuk është gjetur asnjëherë. Edhe sot kjo është, ky është qëndrimi juaj, pra kjo është e vërtet që trupi i ti nuk është gjetur asnjëherë. Përgjigje, po, e vërtet është, trupi i ti nuk është gjetur kurrë. Pyetje, a mund t'i thoni gjykatësve se çfarë do me thënje, çfarë ndikimi ka pasur kjo mbi ty? Po, najviše bi volela da znam što... Përgjigje. Ajo çfarë dua unë të di është që çfarë i ka ndodhur bashkëshortit tim, dhe do ishte mirë që të paktën të gjenim qoftë edhe një kockë të vetme në mënyrë të tillë që të mund të t'i bënim një varr dhe të kisha një vend ku më në fund mund ta çaj atë. You told us a few moments ago. Pyetja. Para pak qastësh, na treguat për ndikimin e asaj që zhdukja e bashkëshortit tuaj ka pasur mbi vajzën tuaj. A mund të na thoni më në përgjithësi në retrospektiv, kur e hidhni vështrimin pas, në kohë, a mund të na thoni se çfarë ndikimi ka pasur që të rrisësh fëmijët e tu pa baba? Veoma teško. Përgjigje. Ka pasur një ndikim të jashtëzakonshëm. Edhe sot e ka ditë, mungesa e babait ka ndikim mbi ta, edhe pse ato tani janë të rritur. And Mrs. Jelic. Pyetje. Sonja Jelic. A dëshironi të thoni gjykatës me fjalë tuaj se si ajo çfarë ka ndodhur Markos ka pasur ndikim mbi jetën tënde?
uticalo je mnogo, jer... Përgjigje. Ka pasur shumë ndikim jetën time. Është shumë e vështirë të jetosh diku edhe të rrisësh dy fëmijë pas një lloj ndime. Është shumë e vështirë kjo gjë dhe nuk do ja uroja askujt një fat të tillë. Edhe pse kjo ka ndodhur në të shkuarën, edhe sot e kësaj dite, jeta nuk është fare e lehtë. Pyetja, faleminderit, nuk kam pyetje tjera ndër gjykatës, zonë gjykatësi. Faleminderit zoti Loz, zonja Tavakoli, që ta dini, do bëjmë pushim në orën 10. Good morning. Zonja Tavakoli, mirë mëngjes. Unë quhem Nina Tavakoli, jam avokate e Hashim Thashit në këtë gjyqë. Da vërta. Përgjigje, mirë mëngjes. Would I be right? Pyetje. A kam të drejtë kur them që ju përfundua duke thënë që përgjese për rëmbimin e bashkëshortit tuaj ishte UÇK-ja, sepse kur burrat e në shtëpinë tuaj, njëri për tyre tha që janë nga UÇK-ja dhe se ata kishin veshur uniforma të UÇK-s. A është sakt kjo? Takoj. Përgjigje po. No, I think you said... Pyetja. Mendoj se ju that që ishin fmi 19-20 vjeqarë në Moska Bohan, kështu? Dash. Përgjigje, po. And I just want to be... Pyetja. Dëshiroj që të nësjerone se sa prej këtyre burrave kishin uniformat të UÇK-s. Në deklaratën që keni dhënë së ITF-s, keni thënë që të gjithë ishin të veshur me uniformë, ndërkohë që në deklaratën që keni dhënë MUP-it serb, keni thënë që dy prej tyre kanë pasur tesha civile dhe njëri ka pasur uniformë. Po sot, a ju kujtohet në qoftë se të gjithë kishin veshur uniforma, apo vetëm njëri kishte veshur uniforma? Ja sam rekla da su imali dvojice uniforme, a jedan je bio... Përgjigje, unë thash, dy prej tyre ishin me uniformë, të njëri ishte me rroba civile. Asnjëherë nuk kam thënë që të gjithë kam pas veshur uniformë. I think in the reference for the court... Pyetje, për proces verbal, referenca është prova P01701. Pjesa 4. Atëherë, pjesa 4, faqa 5. Do kërkoj që këtë në faqet mund të ta pareqisni në ekran. This is your statement. Kjo është deklarata që keni dhënë ju, për së i të thonë.
I understood the first line to be. You thoni, të paktën sipas rreshtit të parë që kanë qenë tre të veshur me uniform, gjithashtu po thoni që nuk kanë qenë të gjithë të veshur me uniform. Dhe ju vazhdoni më tej dhe thoni jo, vetëm dy ishin të veshur me uniform. Dua që të jem e qartë. Atëherë, a mund të na shpjegoni edhe një herë, mund të na sqaroni, kanë qenë dy veta të veshur me uniform? Apo jo? A mund të gjoni dëshmitar? Da, quhem, as dvojice su bil uniformi. Përgjigje, po, të dëgjoj. Dy kanë qenë me uniform dhe njëri ka qenë me tesha civile. Pyetje, faleminderit. I keni thënë gjithashtu së ITF-s që pak a shumë rreth asaj kohe, familja juaj nuk largoi nga shtëpia, nuk kurse shkonit në treg apo në shitore, dhe që bukën dhe qumshin e sillnin fëmijët tuaj. Do you remember saying that? Are you kujtoj që keni thënë këtë? Në gjukaci, do ishte mirë që të bëni pyetje, të bëni në trajt pyetje, të kolli në regull. Gjatë saj periudhë kohë ju nuk keni largu nga shtëpia, apo jo, keni qëndruar në shtëpi brënda. A është e sakë? Takoj. Përgjigje, po. Pyetje. Vajza, besoj se i ka thënë zyrës prokurorisë, të referenca për këtë është RN, 122-926 paragrafi 4, që ju, gjatë periudhë kohë, fshiheshit, realisht ju qëndronit brënda për të fshehur. Përgjigje, nuk kemi guxuar që të dalim nga shtëpia, që të dalim në rrugë. Pyetje, kemi dëgjuar dëshmi në këtë gjykim që uniformat e UÇK-s mund të blieshin edhe në treg në verën e 1990-s, dhe njerëzit i blinin dhe i vishtin të uniform, të jo të mos dëshmish ata që i vishtin uniformat ishin me UÇK-n. Ju nuk të keni pas jeni lidhur me këtë, sepse ju nuk keni dalë fare nga shtëpia gjithasë periudhë. Kështu? Përgjigje, zonjë, burri që mori bashkëshortin tim, ata persona që erdhën për ta marrë bashkëshortin tim ishin fëmijët tan, ishin të UÇK-s. Tavakoli, faleminderit. E di çfarë dini juve dhe e kuptoj atë çfarë po thoni, por gjithsesi dua që ta shtjelloj më tepër për këtë temë. Ne kemi dëgjuar gjithashtu dëshmi në këtë gjykim që kufuri me Shqipërinë ka qenë i hapur gjatë kësaj periudhe dhe se kishte banda kriminale të cilët kalonin kufirin. Gjykatë si Barte, zonja Tavakoli, a mund të na jep referencën për këtë? Tavakoli, po, është 1-2-0-0-0-8-5. Pra, në këtë kohë, kemi dëgjuar që ka pasur banda kriminale të mëdha që vinin nga Shqipëria dhe që kryenin krime, ndërkohë që ishin të veshur me uniformat të UÇK-s. A keni dëgjuar lidhur me këtë gjë, apo keni qenë shumë të izoluar për dëgjuar diçka të tillë? Në nisëm ja qohën një shtë ta. Përgjigje, jo, nuk kam dëgjuar asgjë lidhur me këtë. You told the prosecutor's office. Pyetje, i keni thënë zyrës prokurorisë për para një jave, gjatë seancës përgatitore, që njëri prej burrave kishte një kartë identiteti, një distiktiv blu. Dhe në shënimin përgatitor në paragrafin 15, keni thënë që nuk e njihni se kush ishte ky person. A ju kujtohet e keni thënë këtë? Përgjigje, po, kujtohet. Pyetje. Po, keni thënë gjithashtu që ishte nga aty, nga zona lokale. Nuk ishte nga zona lokale, apo jo. Përgjigje, po. Pyetje. Në deklaratën për prokurorinë, dhe tu referenca është P01-701.2, që ai është vetë prezantuar që ishte nga Shqipëria. A ju kujtohet të keni thënë këtë, dëshmitar?
përgjigje. Po, a i ka thëmë që ishte nga Shqipëria, kujtohet kjo. Pyetje, ID-ja, karta identiteti që ju ka treguar ishte blu, apo jo? Përgjigje, po. Tha, gjithashtu që atë e kishte marrë nga Kfori. Faleminderit, do bëjmë pushim tani? Nëse është gjykatës, nëse është momenti i përshtatshëm për ju, mund të bëjmë pushim. Dëshmitar, do bëjmë pushim për 10 minuta, mund të ktheheni përsëri aty ku jeni për 10 minuta. Mund të largoheni nga ambienti ku jeni dhe në shoqërinë e asistentes. We're adjourned for 10 minutes. Gjykatës do bëjmë pushim për 10 minuta. Sekretaria të gjithë më këmbë.